Është prezantuar prefektja e re e Qarkut të Korçës, Florinda Zegullaj, në një takim ku kanë marrë pjesë përfaqësues nga Ministria e Brendshme, deputet, kryetari i Këshillit të Qarkut, kryetarët e bashkive të Qarkut, si dhe të tjerë drejtues institucionesh dhe autoritete vendore. Në fjalën e saj, Zegullaj e quajti privilegj mbajtjen e detyrës së prefektes, ndërsa theksoi edhe momentin e rëndësishëm të vendit në prag të anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Të mbash detyrën e prefektes së Qarkut të Korçës është privilegj. Sot gjithashtu gjendemi në një fazë shumë të rëndësishme, kemi parë një sfidë historike, integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian brenda vitit 2030 dhe marrja e kësaj detyre në këtë kuadër historik, patjetër që më mbush me përgjegjësi publike, po me motivim gjithashtu dhe me përkushtim për të bërë më të mirën për Qarkun e Korçës. Prandaj uroj dhe shpresoj që bashkëpunimi si me kryetarët e bashkisë, ashtu edhe me drejtuesit e institucioneve, të forcohet gjithnjë më shumë. Unë zotohem që këtë detyrë do ta përmbush me nder, me seriozitet dhe me përgjegjësi të plotë publike. I pranishëm ka qenë edhe ish prefekti Ertil Jole, i cili falenderoi të gjithë bashkëpunëtorët dhe qytetarët me të cilët ka punuar gjatë 4 viteve të ushtrimit të detyrës. Detyrat shkojnë e vinë, po besoj që ajo që ka rëndësi është gjurma që ne lëmë në momentin që e ushtrojmë atë. Dhe ajo që do doja të nënvizoja, besoj se ka rëndësi edhe për gjithë ne që jemi të përfshirë në fushën e administratës publike edhe të shërbimit publik, është fakti që shteti, domethënë, është mirë kur funksionon dhe kur fjalën dhe veprimin e njëson. Në këtë kuptim do doja të lija stafetën dhe detyrën pasardhëses me bindjen se institucionet janë gjithmonë më të forta se individët dhe se autoriteti tyre rritet në momentet kur respektojmë ligjin dhe mbrojmë gjithmonë interesin publik. Florinda Zegullaj është një emër jo aktiv në politikën lokale, por me pozicione të rëndësishme në Universitetin e Korçës, si dhe mjaft aktive në nismat për fëmijët me aftësi të veçanta.